Atdheu ka fjalën e fundit për Bora Zemanin. Don se prej kohësh është përfolur për një marrëdhënie të mundshme me si konkurrentit të emisionit të dashurisë Atdhe Xharavina dhe moderatores Bora Zemani. Don se Atdheu ka vendosur të jap fjalën e fundit. Atdheu ka thënë: Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk më tërheq dhe në fakt nuk e kam qejf të flas nëpër intervista në lidhje me Borën. E pra, me sa duket më, Atdheu ka vendosur të ecë përpara dhe të mos shoh kokën pas. Thank you.